Nata 29 nëntorit rëndit jo vetëm Prishtinën për të gjithë vandin. Në uret e mbrëmjes me armë zjarri vritet Liridona Adema i Murseli dhe atë në sy të fëmijëve. Fillimisht u inskenua nga bashorti i saj në Murselaj, dikur këshilltari i presidentit Pacolli, se grabitësit në tentim për t'i grabitur kanë vrarë Liridonën. Por vetëm pas pak ditësh, gjithçka u zbulua nga policia Kosovës. Ishte pikërisht bashorti Liridonës Naimi, cili dyshohet se qëndron prapa vrasjes së bashkëshortes. Por më keqja e ka angazhuar edhe vrasës me pagesë për t'ia marrë jetën gruas së tij. Marrëveshja mes tij dhe ekzekutuesit Granit Plavës ishte që 15.000 euro t'i jepeshin në fillim dhe 15.000 të tjera pas kryerjes së vrasjes. Ky skenar të rënditës u zbulua vetëm pakur pas varrosjes së Liridona Ademajt. Vëllai Liridonës, Leonardo Ademaj, ka treguar se si është vrarë motra ti dhe si kanë dyshuar se prapa vrasjes së saj mund të jetë bashkëshorti i saj, Naim Murseli. Ademaj ka theksuar se vrasja Liridonës është bërë në mënyrë tinzare, dhe si shka vlerësuar a i në mënyrën më makabre të mundshme. Liridona u vra në mënyrë mizore, në mënyrën më makabre që mund të jetë. Liridona ishte grua fuqishme, ishte motre fuqishme dhe nane fuqishme. Dhe doli të bëhet edhe heroin për fëmijët e vetë, e fuqishme ashtu si që nga tregoj edhe njeve së është e fort, dhe ne po e përmbajmë vetën, sepse ajo nuk donë të nga shëtë njeve kur kështu. Atë dit ishtë në shpiton edhe kishte flajtën, i tham mos shka, sepse rëket e na shumë, prej që është këtë nga Suedia, rëket e na shumë. Edhe unë isha me një të pame në fshat, aty në fshatin Racaj, kur erdha, i thash, e pava duke u bogat, i thash, mos shka, thash, kërë i dorë, thash, re, ku e duke shku? Ja, po shkoj, pak, me fmi, po shkoj, i thash, jo, re, thash, mos shka. Edhe fëmijëve i thash rreni, thash me dajin, atin se knaqem bashke, qështu, më than, jo, po shkoj, më tha, bile fëmija i vogël Liridonës, më tha, daj, tha, nuk vi deri gjen edhe daja i madh prej Gjermanie, tha, i thash, jo, më ardhë se, kam e tjek daja flokë, të kena me majt bashk, tha, e këqyrim, edhe shkoj Liridona. Edhe, masi kam rrinë Prishtin, e ka thirë prindi, i ka thonë, Liridona ke shku mirë me babën, am rrive, alo, ka thonë, po, kumbri babë, pojnë e ka duhe me shku me hangrë bukë në një restorant dikun në Graçanicë më duket. Unë isha duke punuar edhe isha në punë, me telefonoj gruaja dikun nga ora 22-20 minuta, më tha që e kanë vra Liridonën. Po ne kemi edhe një djalë të agjës që ka e në Liridonë. Edhe më ndofta thash si Liridonën e kanë vra, thash kur e kanë vra. Tha nuk di, njerë të kalzej edhe pak, ma njori telefonin, tu i priti që kom thirë, tha jo Liridonin, tha po Liridonin. I kom shri vrapa që më shku të shpia, kom shku të shpia, gjendja ke katastrofale, prind ken për toke, krejt, talivanosur. Nuk disha shka me bo, sepse isha i vetëm me grunë temen shpi, nuk disha shka me bo me ta une, ata ishin tre vetë, nuk disha ku mi qu, shka me bo, që shmi shti dhe në kerë, zhag. Kom lidhë forcen, nuk disha me besu që Liridona ka vdek. I ku marë, i ku më hypë në kerë, edhe i më shku drejtën në spitalin në Gjakov, ju ku më thonë që është rast shumë i rëndë, duhet më jepë qëtësus dishka, sepse kërkojshën vetëm më shku në Prishtinë. Edhe e morën qëtësus, vazhdum rrugën për Prishtinë, i pava që janë isën mu qëtësu, se edhe nuk ju kalzesha që ka dikë, dhe isha jo, nuk djetë hala, nuk djetë.
Vrasja e grave në Kosovë ka kaluar në përmasa alarmante. Viteve të fundit në Kosovë kanë ndodhur vrasje makabre. Saktësisht para një viti, një tjetër vrasje do të trëndiste vendin. Amide Magashi, e cila ishte shtatzënë dhe po priste të sillte në jetë fëmijën e saj, vritet para oborrit të Qukukës nga bashkëshorti i saj Sokol Halili, i cili më pas do të kryente vetë vrasje. Një prej krimeve më të rënda ndodhi në qytetin e Ferizajt. Me 22 gusht të vitit 2021, 18-vjeçari Amerigona Osmani vritet në mënyrën më barbare të mundshme nga i dashuri i saj Dardan Krivaça. Ai e kishte torturuar, rrahur dhe dhunuar seksualisht me orë të tëra. Vdekja e saj ishte ndër më të rëndat në Kosovën e pas luftës. Një tjetër rast i rënd ishte dhe ai Diana Kastratit. Ajo përkundër që kishte urdhër mbrojtje nga gjykata, me 18 maj të vitit 2011, u vra nga bashkëshorti i saj Adnan Jashari në afërsi të shtëpisë së saj. Ai vazhdon edhe me tutje të jeton i lirë. Më 23 dhjetor të vitit 2015 do të ndodhte një tjetër vrasje në familje, cila do të trëndiste Kosovën. Zeynepe Berisha u vra nga burri i saj Nebi Berisha, i cili e goditi me thik mbi 20 herë në prezencë të fëmijëve të mitur. Një vrasje tjetër shokuese ndodhi në muajin gusht të vitit 2018, ku Valbona Andrecaj dhe vajza e saj u qulluan për vdekje me Kalashnikov nga bashkëshorti, përkatësisht babai Pjetër Andrecaj. Në mesin e pandemisë COVID-19 në fshatin Berivojc të Kamenicës, me zditën e 25 korriku të vitit 2020, u krye një tjetër akt i tmerrshëm i dhunës në familje. Nuhi Mavrovçani e kishte goditur gruan e tij Sabilen me shufër metalike deri në vrasje. Një tjetër vrasje bashkëshortes nga burri i saj ndodhi në mars të vitit 2021. Lulzim Sopi e kishte vrarë me armë zjarri gruan e tij Sebahaten, e më pas e kishte goditur edhe veten. Të dy ishin burrë grua që kishin pasur në vazhdimsi probleme për të cilat Sebahatia kishte raportuar në institucionet e drejtësisë. Në fillim të vitit të kaluar, ndodhi edhe një vrasje që trënditi Skënderajn. Lirie Qërima ishte gjetur vrarë në shtëpinë e saj në Laush të Skënderajt. Ajo godit me armë zjarri për vdekje nga bashkëshorti i saj Skënder Qërimaj. Ajo kishte kërkuar mbrojtje nga shteti, për asaj nuk i ishte dhënë siguri. 5 ditë para vrasjes, Lirie Qërimaj e kishte raportuar rastin në polici. Dhuna në familje ka marrë për masa shqetësuese. Për më pak se 2 vjet, në polici janë raportuar rreth 5.000 raste të dhunës në familje. E për këtë periudhë janë shënuar 13 viktima, të cilësuar si vrasje e rëndë. Gjatë vitit 2022 janë evidentuar 2765 raste të dhunës në familje. Viktim të këtyre rasteve kanë qenë 2288 femra dhe 517 meshkuj, do një rast ka pasur më shumë se një viktim. Ka ndodhur 7 raste vrasje e rënd, pra vrasje brenda familjes. Në këto 7 raste janë evidentuar 8 viktima, një rast me 2 viktima, 4 meshkuj dhe 4 femra. Gjatë periudhës janar-tetor 2023 janë evidentuar 2186 raste të dhunës në familje. Viktim të këtyre rasteve kanë qenë 1763 femra dhe 497 meshkuj. Do një rast ka pasur më shumë se një viktim. Ka ndodhur 4 raste vrasje e rënd, vrasje brenda familjes. Në këto 4 raste janë evidentuar 5 viktima, një rast me 2 viktima, pra 2 meshkuj dhe 3 femra. Sociologët shpjegojnë arsyet e rritjes të dhunës në familje, sidomos numrin e madh të vrasjes të grave. Gjelal Hajrullau, i cili është sociolog me profesion, thot për emisionin Ekspoze se një nga shkaqet pse po ndodhin këto vrasje është periudha e tranzicionit. Pastaj, ai shton se janë pasojat e luftës, gjendja ekonomike si dhe disa shkaktar të tjerë. Po, është vërtet që viteve të fundit kemi një numër të madh të vrasjeve. Vrasje këto drejtuar edhe ndaj gjinisë femërore, përkatësisht ndaj grave. Na e dim që jemi një vend në tranzicion, vend që ende se kemi përfunduar këtë periudhë. Na e dim që në Kosovë ende njerëzit po i vujnë këto pasojat e luftës. Në vendin tonë kemi edhe shkaktarë tjerë që janë ekonomik, ku njerëzit po zhytin atë pesimizmin e thellë se me të vërtet nuk po ka të arme në këtë vend dhe po përdorin rrugë të shkurta për me i realizu disa qëllimet tyre si mjet të vetëm që po përdorin këtë logjikën e forcës dhe jo të arsyes në zgjidhjen e problemeve.
kemi edhe shumë shkaqet e tjera të cilat qytetarët e këtij vendi po i përdorin përdorim kë ku po i eliminojnë bashkëshortet e tyre, motrat e tyre dhe pjestarët e gjinisë femërore kështu në përgjithsi. Përmenën në aspektin sociologik disa llojet e shoqërive, unë nuk dëshiroj me besu që ne jemi shoqëri në rënje e sipër, apo që njihet ndryshe si shoqëri dekadente ku kemi pak përparime dhe kemi shumë rënje që ndryshe njihet si një lloj gjendje entropie. Në kadrë kësaj përmenet edhe anomia ku kemi çrregullim, ku kemi mungesë të normash, ku antivlera po mbretëron vendin tonë dhe po e zavendëson vlerën, ku çdo gjë jo normale na është kthyer në normalitet. Dhe si rezultat i saj na humbim atë identitetin ton individual edhe kolektiv, duke u mundu me kriju, ku e krijojmë një lloj fobie apo frustrimi, dhe si rezultat i kësaj fobie dhe frustrimi na vim deri tek vetvrasjet, vim deri tek vrasjet apo kriminalitetit dhe dukurit e tjera negative të cilat janë prezente në shoqërinë tonë. Nga rrjeti grave kanë dënuar fuqishëm vrasjen e Liridona Dema i Murseli, derisa ngrejnë alarmin për disiplinimin e fëmijëve. Adelina Berisha nga kërrjet ka theksuar për emisionin Ekspoze Prodhimi Gazeta Blitz, se duhet të ndryshon normat me të cilat jemi rritur. Ajo ka shtuar se dhuna nuk duhet të liruar, derisa potencon se duhet të bëhemi zëri viktimave. Se cili qytetar është i shenjtë, edhe burri edhe gruaja, po duhet ta dim që jemi të barabartë para ligjit, para kushtetutës, para natyrës, para Zotit, para gjithçka ne jemi të barabartë si burri, si gruaja. Prandaj duhet të trajtohemi të barabartë. Se cili individ i cili mendon se përmes bërtimave, përmes shupljakave mundet me zgjidh një konflikt, ai duhet ta di që është të bo vepër penale, sepse thash dhuna në familje është vepër penale dhe me këto gjeste ai person është u shëndru në një kriminal. Prandaj ne duhet të ndryshojmë edhe këto norma me cilat jemi rrit. Disiplinimi i fëmijëve nuk bëhet përmes dhunës, bëhet përmes dialogut. Ne duhet t'ja kujtojmë këtë vetës që jemi njerëz, e kemi gjuhën si mjet të komunikimit, ta përdorim gjuhën për zgjidhje të konflikteve. T'i lajmë mrapa ato norma të cilat shoqërinë tonë e lajmë mrapa. Ne kemi një legjislacion të shekullit 2023, le të shkojmë ka ky legjislacion e mos të kthehemi në normat që na vijnë nga kanuni apo nga këto norma tradicionale të cilat fatkeqësisht vetëm mrapa na kthejnë, nuk na çojnë asku. Ne jemi një shtet që kemi synim të shkojmë nga Evropa, që kemi synim të përfaqësojmë vlerat perëndimore, prandaj duhet t'ja kujtojmë vetës se secili prej nesh kemi këtë obligim. Po ashtu duhet t'ja kujtojmë vetës që secili prej nesh kemi përgjegjësi dhe obligim në luftim të dhunës. Ne nuk duhet ta tolerojmë dhunën aty ku e shohim, qoftë tek fqinjet, qoftë në rrugë, ne duhet të bëhemi zëri viktimave, se duhet ta dim që ka viktima të cilat nuk mund me ngrit zanin për veten e tyre, për shkak të presioneve ndryshme që i vijnë nga komuniteti, nga familja, nga rrethi. Prandaj është në ndërgjegjen tonë si njerëz ta mbrojmë njëri tjetrin dhe të raportojmë për këto raste kur e dim që dikush është u i bë dikujt pa drejtësi, dikush është u ushtru dhunë ndaj dikujt. Dhe vetëm në këtë mënyrë, kur të gjithë jemi të alarmuar, kur të gjithë prej nesh e marrim barrën dhe përgjegjësinë që na takon, vetëm në këtë mënyrë mund ta luftojmë dhunën dhe të ndryshojmë këto. Ne e dim që është e pamundur që dhuna të zhduket totalisht. Mirë, por ne duhet të besojmë që ne mund të bëhemi një shoqëri që mund të funksionojë pa dhunë. Dhe le të bëhemi kjo shoqëri, le të punojmë në këtë drejtim. Qeveria jonë të bëj politika të cilat e parandalojnë fillimisht dhunën, po edhe në rastin kur ndodh e bën një mbrojtje adekuate për viktimën, e bën një rehabilitim dhe një reintegrim të duhur për viktimën, e bën një rehabilitim edhe të ushtruesit dhunës, në mënyrë që ai të bëhet një person që i kontribon shoqërisë e jo një person që e damton shoqërinë. Pra janë disa aspekte të cilat ne mund t'i bëjmë si familje, t'i trajtojmë fëmijët e barabart, si komunitet të alarmohemi kur e dim që dikun ka dhunë, pra në lagjen tonë, në komunitetin tonë të ngusht, dhe si shoqëri ta denojmë dhunën. Sot dhe kemi një mundësi, është e martë, është protesta në ora 18,
le të dalim në këtë protest, le të tregojmë që ne nuk e tolerojmë dhunën dhe mesazhit i shkoj se cili dhunus potencial që ai ka me qeni denum për veprat që po i bën. E një psikologe po vlerëson se në shoqërinë tonë po rritet gjendja depresive. Fatlinda Anita Eregja vlerëson për emisionin Expose se ankthi është i vazhdueshëm te kategori të grup moshave të caktuara. Jemi dëshmitar të secilin ditë dhe edhe muajt vitit duke pa rastet e tila. Sigurisht nuk është një rast i cili nuk i ka prek secilin person shoqërisë pavarësisht moshës. Si profesioniste mund them se me rastet të tila dëgjoj vazhdimisht mirë, po rasti cili ka ndodhë ditëve të fundit është me të vërtet një rasti cili ka lënë edhe do të lënë pasoja edhe tek personat që ju ka mundësu të thot me pa. Ndodhin për shumë arsye, tani dhe kemi dhe më thonë një shkallë gojgjatë e rritur të gjendës depresive të popullata. Ankthi dhe më thonë është i vazhdueshëm tek kategoritë caktume të grupmoshave caktume. Personat pse shtyjnë me ardhë deri aty është një çështje e cila ju lidhet domethënë profesionistëve të fushës së forenzikes për të lumtur tutje në aspekt të zhvillimit të personalitetit të personit çka ka shtyjë. Mirpo kohët e fundit kemi domethënë konkretisht domethënë nana preket, femra shqiptare, gjini domethënë vrasin në bazë gjinore. Në këtë rast aktivizimi është shumë i nevojshëm, edhe më tepër se sa që është bërë deri tani. Vazhdimisht çdo ditë, çdo natë mundohemi ta ngrisim vedin e popullatës se një gjë e tillë, përveç që lën pasoja tek familja, lën pasoja edhe tek një brez shoqënor, domethënë edhe me tutje, përderisa rasti ka qenë mjaft prekës, cilin edhe si profesioniste kam ndier shumë thellë edhe vazhdoj me ndier domethënë dhimbjen e madhe që kanë pas familja dhe që vazhdojnë me të kenë. Avokati Tom Gashi, duke folur për rastin e vrasjes të Liridona Demaj, ku dyshuari kryesor është bashkëshorti i saj Naim Urselaj, ka treguar për emisionin dokumentar Expose se me sa vite burg mund të dënohen të dyshuarit e këtij rasti. Sipas tij, ky është rasti më i rëndë që ka ndodhur viteve të fundit në Kosovë, kur dikush e paguan dikë për vrasjen e bashkëshortes. Po faktikisht për veprat më të rënda penale, siç është kualifikimi i prokurorisë së themelore në Prishtinë e që është kualifikuar si vrasje e rëndë, sepse kështu edhe është. Dënimi minimal është me dënim burgimi prej 10 viteve dhe maksimal është mund të jetë dënimi me burgim të përjetshëm. Këto janë dënimet, themi kështu, më të mëdha të parapara me Kodin Penal të Kosovës, ndërsa gjatë gjykimit do të shohmi se si faktikisht Naim Urseli do të tentojë që ta mbrojë veten, sepse kemi pas deklarime apo informime kontraverze, fillimisht që kënca e ka pranuar veprën penale, dhe pastaj duke që e ka mohu me rastin e dërgimit të herës së parë në gjykat, kur prokurori ka paraqitur kërkesë për caktimin e paraburgimit dhe që gjykata normalisht që e ka aprovuar. Po, se cili rast është i rëndë, mirë po, deri më tani spaku në këtë periudhë kohore që e thatë ju, ne nuk kemi informata që dikush të ketë aranzhuar vrasjen e bashkëshortes, respektivisht nënës së fëmijëve të tij, dhe situata është jashtëzakonisht e rëndë, me qenë se kanë qenë prezente edhe fëmijët e tij të moshës shumë të vogël, janë faktikisht dy djemë të tij, dhe që duket sipas asaj që është bërë publike që në momentin e ndalimit të makinës apo të veturës kur Naimi ka qenë vozici, ai ka dalur lehtësisht nga makina e tij, nga vetura e tij me dy fëmijët e tij, thuhet që ka folur në gjuhën suedeze dhe e ka lënë Liridonën brenda në veturë apo në makinë, ku pastaj kryesi me cilin ka pas bashkëpunim, me cilin ka pas aranxhim të mëhershëm, ka ardhe kinse në tentativë të plaçkitjes e ka vrarë atë, ndërsa janë gjëra faktikisht që fare letë dhe kanë mund të zbulohen, me qenë se aty përveç deklarimeve kontraverze të Naimit, ne kemi pas edhe njoftim nga policia që ka qenë parametri është zgjeruar, i janë kërkuar incizime të kamerave në shtëpit për rreth që janë, dhe ky duket që tjetë rastin ndoshta më i randin, ndërsa kemi pas edhe rastin që ka ndodhur në Ferizaj, i cili faktikisht një person si pas meje me probleme të lloj-llojshme, çfarë ai ka pas, e ka vrarë po ashtu bashkëshortën e tij pas mundimeve, siç ka deklaruar gjykata në akt gjykimin e saj të mbi 24 orëve me dhunime permanente dhe me rrahje të themi brutale derisa ka ndodhur vdekja e saj.
Vëllai Liridona Demajt Leonardi ka treguar për sjelljen e Naim Urseli dhe deklaratat e tij që i kishte dhënë atij në natën kritike. Leonardi tha se sipas Naimit, Liridona insistoi ke diçka në qantë, por siç thot vëllai, ajo ishte gatshme të jepte jetën për fëmijët e saj, lëre më të holla apo gjëra materiale. Dhe kështu sipas tij kanë nis dyshimet e para se Naimi ka qenë prapa këtij sulmi. I nashku në Dragodan, Naimi u intervistoj ke, u prit ke marrë dhe prokurori që është jes. Edhe na dol Naimi, na spjegoj në gjojnë pika shkurta, shumë shpejt, asisht ne, nuk dojshë adhe me, s'kisha që ka mi thonu në atinë njerë, sa thoi që është edhe kuj mërzitun një loj si na, sepse e ka gruaj, ka 2 fime to, dhe ka 13 vite jetes. Tha, na ka ndodhë shtu, na ka dolë për para, unë e tha nuk i kum pa, tha, njëri do na tha i ka po. Tha, edhe, tha ma ka po qyrë hejnat nal, tha unë jom nal, tha, edhe tha, erdhe hejni, tha na tha, qitë një krejt shka kini, tha unë i kom qitë telefon e sen dhe për i gjepit, tha, i kom thonë Liridonë si jep ja krejt shka t'kish. Tha, Liridona tha, insistoj këtë dishka në qonë, tha, unë e tha i qela, tha dyrt, tha ju thash ikni e suedisht, tha ju thash ikni që mos me marrë vesh, tha, thmija tha, dole një kapa për dorë, në gjitha për pjeta, po ku në gjitha për pjeta, mas një, 5-6 metra, tha e këtheva kujtë masë në iva tha një kërsim. Tha po unë mëndojsh atë që u ka hetu të Liridonën. Që është të dyrët kur qëllën grabici automatikisht nuk shkon ka pasagjeri, po shkon ka shoferi me nëllë. Nuk mund të më shku grabici direkte të Liridonëa. Ka bo tha një sistem qëndë. Që fa një sistemi ka mujtë me bo qëndë, gjama e qëllën shumë pak. Nuk ka mujtë a i mishti duhur të me livrit aty me ja... Si do mos për fmi Liridonë a kon gjendje me jepë edhe skrej jepi. Jetën ish kon gjendje me jepë gjithë lemo pare ose gjesende. Edhe tha vetëm kom një, tha kom dashë këtu të një më gjitë rrugës, tha më shku të ku në kërkuntim, së ma qërë ke kërkur dhere, u dalë tha një gru në balkoni, kom thonë tim, tim, tha më thyrë policin, tha më ka thonë zdimi thyrë policin, tha jem shku dhere me një shqitore, tha i kom thonë, a më nëtë me kujdes dikush për të një, dhe i ta titirë një policin, tha më tha jo që unë i thyrë policin, ti rektu se s'bën më shkue. Po përse ka thot ai s'bën më shku, ti duhet më shku marrë se ki gru. Pa marrë parasysh ngjarje, nuk po më lën gru në atë gjendje. Po tek ku ka shihet se ai ka orkestru vetë dhe u kon shumë i ftoft në këtë ngjarje. Erdhën pa policia, tha edhe vetëm më son. Erdhën pa policia edhe më than se morën, nuk më lan më shku aty, tha nuk e di ta e kanë audeka. Jo, në policinë në Dragodan tha më kallzon që ka vdekë. Adelina Berisha nga Rrjeti Grave ka theksuar për emisionin Ekspoze se gratë në Kosovë po ndjen të pasigurta. Ajo ka bërë thirrje grave që të jenë të bashkuara me njëra tjetrën, të mos lejojnë asnjë presion, kontroll e dhunë nga burrat. Për neve kjo ka qenë një lajm shumë i hidhur. Fatkeqësisht që nga momenti i parë kur filloi hetimi dhe dul se ishte një grabitje e cila përfundoi me fatalitet, ndoshta pse punojmë me gra, i kishim që në fillim dyshimet që kjo mundet me qenë rasti femicidit, mirë po nuk u ngutëm dhe më vonë dul që me të vërtet bashkëshorti kishte gisht në vrasjen e saj dhe dul që kjo të jetë edhe një rasti femicidit. Na trishton shumë kjo fakt, na bën me undi shumë të pasigurta, na bën me e thirë vetës që të jemi të bashkuara, të gjitha në gratë, ta ndihmojmë njëra tjetrën, ta këshillojmë njëra tjetrën dhe mos ta tolerojmë kur çfarë lloj presioni, kontrole, dhune që një burr mundet t'ja ushtrojë një gruas tjetër. Ne nuk po kemi shumë informata historik mbi jetën e tyre maherët para se me ndodhë ky akt, prandaj nuk po e dim se Endjera ka qenë viktimë e ndonjë forme të dhunës edhe maherët. Disa media raportuan që në 2019 ka pas një tentim për divorc mes qiftit, që na bën me kuptu që diçka s'ka qenë rregull mes këti qiftit, do të thotë vite më parë. Po, si që duke, si kur çdo gru tjetër që i kemi pa prej praktikës tonë, që për shkak presionit social, për shkak të fëmijëve, shpesh gratë janë detyru me heshtë edhe janë detyru me ndajt me partnerat e tyre të cilët kanë qenë abuziv, apo manipulativ, apo keqpërdorus, apo ku ta diun çfarë shantazhues e tjera. I kam bo që gratë të vazhdojnë të jetojnë me ata partnerë dhe mos të procedojnë me divorc apo me raportim të dhunës.
E ne tash jemi me shpresë dhe jemi të prit që prokuroria, hetuesia ta bëj punën e vetë si duhet dhe çdo gjë, çdo detaj që ka të bëj me këtë rast të analizohet mirë dhe të merë drejtësi dhe të merë shpirti saj të prit në paqe tu e pru drejtësin tash që ma nuk është këtu, po në anën tjetër edhe ushtrusi dhunës kriminali ti merë denimin të cilin e meriton dhe ta dërgojmë si shoqëri mesazhin që ne nuk e tolerojmë asnjë formë të dhunës ndaj grave. Një sociolog kosovar po propozon një ide se si të zvoglohen rastet e dhunës në familje, sidomos si të zvoglohet fenomeni tronditës i vrasjes së grave nga burrat e tyre. Sociologu Gjelal Hajrullaur për emisionin Expose ka theksuar se në shkollat tona duhet të futen lëndë që flasin pikërisht për këto dukuri negative. Unë mendoj që edhe në shkollat tona do të kemi lëndë cilat flasin pikërisht për këto dukurit negative. Në shkollën ku jemi edhe në Sami Frashër edhe në Ahmet Gash ka lëndë cila funksionon ka adër të mësimit gjëdhorë që është parandalimi i dukurive negative, sepse nxënës do të njoftohen për këto masa parandaluse. Parandalimi është ma i lehtë se sa luftimi, sepse kur po ndodh një gjë, të gjithë po ngritemi në këmbë duke u mundu me kuptu motivin sepse ka ndodhur, mirë po një jetë më nuk është. Unë e mendoj që duhet me pas edhe lanë kësaj natyre na për të gjitha shkolla, duhet me pas edhe mësus, profesor, adekuat cilët i legjerojnë pikrisht këto lanë, me kuptu që devijimi përfshin ato format të ndryshme të sjelljeve jo njerëzore, cilat janë ilegale, cilat janë të këqijat dhe cilat kërkojnë mos pajtim dhe dëshkim në këtë vend. Kështu që familja, shkolla, institucionet tona do të më mundu me kryu atë vedijen e përgjithshme që këto dukuri negative do të me u parandalu. Këto janë vetëm disa nga rastet makabre të vrasjes së grave nga burrat e tyre e që u bën mediatike dhe që tronditën Kosovën. Në shumicën e këtyre rasteve gratë kishin raportuar bashkëshortet e tyre për dhunë në familje, por që u lanë të lirë nga policia. Madje në disa raste kishte edhe urdhër mbrojtje nga gjykatat, por që nuk u bën punë. Shteti dhe institucionet e drejtësisë vlerësuan se kanë dështuar në mbrojtjen grave nga burrat e dhunshëm e që në shumë raste përfunduan me fatalitet. Vrasja e fundit e Liridona Demajt, ku bashkëshorti i saj Nej Mursela e dyshohet se angazhoi vrasës me pagesë për ta privuar nga jeta gruan e tij, duhet të jetë alarmi i fundit për shtetin dhe shoqërinë në Kosovë që dhuna në familje duhet të luftohet fuqishëm. Nuk mjaftojnë deklaratat e as postimet në rrjetet sociale. Mekanizmat e shtetit duhet të mobilizojnë që këto raste të ndëshkohen fuqishëm. Në të kundërtën, dhunuesit vetëm sa do të marrin zemër për të marrë jetë grashë.